Konkretisht juve më thoni për çfarë mbi çfarë keni ju kërkesë konkrete mbi atë që sepse ajo ndahet në disa faza, në disa pjesë i reagim, kështu që. Duke qenë se ju keni qenë dhe ish luftëtar i UÇK-s, duke qenë se ju i keni ndjekur edhe ngjarjet më nga afër, cilat janë pikat ku bini ndesh me zotin Fatos Klosin ato dalje që ai ka bërë në televizion? Pra, kjo është ajo se çfarë dua të kuptoj unë, por edhe për teleshikuesit, për shkak se vërtet ajo ka qenë një reagim në rrjetet sociale, por duke qenë se ju keni qenë një pjesëmarrës në luftën e UÇK-s, duke qenë se zoti Fatos Klosi ka qenë ish kreu i shërbimit informativ, unë edhe për interes të opinionit publik dua të di se ku ndeshen të vërtetat apo të pavërtetat që shpesh herë thuen. Shiko, reagimi im ka të bëjë me disa deklarata të Fatos Klosit, të bëra kohët e fundit, kryesisht në këto 2 javët e fundit, por edhe një ditë para protestës për Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës në Tiranë, në disa televizione private në Republikën e Shqipërisë, me disa deklarata të tij të cilat nuk qëndrojnë, pra në aspektin e para ka të bëjë me deklaratë që për në Euronews Albania, ku Fatos Klosi deklaron që midis tjerave, pra ka qenë pjesë e bisedimeve që janë mbajtur shtab përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, shtab përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe KFOR-it në atë kohë për demilitarizimin e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Pavarësisht asaj që zoti Klosi thotë që kam qenë pjesë e asaj mbledhje, zoti Klosi nuk ka qenë pjesë e asaj mbledhje. Ajo është një mbledhje e cila ka zgjatur 2 ditë, me datë 18 dhe 19 qershor të vitit 1999. Thotë, është mbajtur në Katundin e Ri të Malishevës, fshati Katundi i Ri i Malishevës, ishte një nga fshatrat ku ishte vendosur shtabi i përgjithshëm bashku me Divjakën dhe Kleçkën që ndodhen aty, vendqëndrimet e qeverisë të përkohshme të shtabit të përgjithshëm dhe të Radios Kosova e Lirë dhe të Kosova Press, që ishin në institucione të luftës në atë kohë dhe të shtabit të përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Kjo mbledhje është mbajtur, siç e thash, dy ditë, në dy data, 18 dhe 19. Zoti Klosi ka ardhur në drejtën e dytë, në datën 19, por nuk ka hyrë brenda në atë mbledhje. Pavarësisht se ka tentuar të hyrë brenda, ai nuk është lejuar të hyrë brenda, jo nga ne, por me kërkesë specifike të në atë kohë përfaqësuesit të NATO-s, pra të komandantit të KFOR-it, generalit Mike Jackson. Kjo është njëra, pra ka qenë prezent në vendin ku mbajtur mbledhja, por nuk ka qenë prezent në mbledhje, ashtu siç zoti Klosi pretendon. Kurse po një deklaratë tjetër ka të bëjë me çështjet e komandantëve të zonave, ku zoti Klosi thotë që për herë të parë komandantët e zonave u takuan në atë mbledhje. Sigurisht, nuk është e vërtetë, komandantët e zonave janë takuar më parë me njëri tjetrin, kanë pasur komunikim të vazhdueshëm me njëri tjetrin, se zoti Klosi thoshte se nuk e njihnin njëri tjetrin, por nuk qëndron, për arsye se komandantët e zonave janë emëruar në atë detyrë nga shtabi i përgjithshëm i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, pra nuk janë vetë emëruar, por janë emëruar nga shtabi i përgjithshëm i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Ka pasur komunikim të vazhdueshëm ndërmjet tyre dhe çdo koordinim midis tyre ka kaluar në mjet shtabit të përgjithshëm dhe e njihnin njëri tjetrin. Më përpara, me fjalë, ata nuk kanë qenë anëtarë të shtabit të përgjithshëm deri me datë 6 shkurt të vitit 1999, me datë 6 shkurt të vitit 1999 është mbajtur një mbledhje në Arbri të Drenicës, ku kanë marrë pjesë edhe komandantët e zonave dhe komandantët e zonave në atë mbledhje është vendosur që të jenë edhe anëtarë të shtabit të përgjithshëm, pra ata janë marrë, janë pra hedh poshtë atë deklaratë të zotit Klosi që komandantët e zonave nuk e njihnin më përpara njëri tjetrin. Kjo nuk qëndron. Dhe për këtë arsye, pas kësaj mbledhje, në datë 6 shkurt, datë 10 shkurt, shtabi i përgjithshëm i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ka dalë me një komunikatë, është komunikata 31 e asaj kohe, e cila flet për këtë ngjarje, për këtë takim dhe për vendimet e marra në këtë takim. Pra një nga vendimet, sepse bërja e anëtarëve, bërja e komandantëve të zonave operative të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, anëtar shtabit të përgjithshëm të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ishte një nga vendimet që u morën në atë mbledhje. Por kishte edhe vendime të tjera të rëndësishme që u morën në atë mbledhje. Kurse kundërshtimi tjetër i imi që e kam kundërshtuar me nëpërmjet shkrimit tim, është një deklaratë e zotit Klosi në një nga televizionet e tjera, duket në disa më vonë tek televizioni MCN, i pyetje direkte të Ylli Rakipit i thotë a ka ndihmuar Republika e Shqipërisë Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe zoti Klosi thotë që nuk i ka dhënë asnjë fishek. Edhe kjo nuk qëndron. Pasi Ushtria Çlirimtare e Kosovës ka marrë ndihmë nga shteti shqiptar, ndihmën e parë e ka marrë në vitin 1991 me grupet e armatosura të cilat janë stërvitur në Surrel të Tiranës me vendim të Ministrisë së Mbrojtjes nga oficerët më të mirë të atëherë të ushtrisë shqiptare. Janë përgatitur dy grupe në të cilat kanë marrë pjesë edhe Adem Jashari, Zahir Pajaziti, Sali Çekaj, Lulzim Jashari edhe shumë të tjerë. Dhe këto ishin, këta ishin njerëz të cilët ngritën grupet e para të armatosura në vitin 92 e mbrapa në Kosovë, dhe ishin baza e UÇK-së, pra fillimi i grupeve të armatosura dhe baza fillestare e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Kjo është ndihma e parë që i ka dhënë, pra kjo stërvitje dhe nga ky grup kanë marrë pjesë dy grupe, dy grupe, grupi i parë 54 persona, grupi i dytë 52 persona, pastaj nga gjithë këto, nga këto dy grupe kanë hyrë në Kosovë vetëm 34 prej tyre. Dhe këta 34 kur kanë hyrë janë armatosur nga shteti shqiptar me armatimin dhe municionin e nevojshëm për çdo person dhe janë shoqëruar nga këta oficerë që i kanë stërvitur deri në kufi në kufirin e atëhershëm ka qenë kufiri shqiptar, që sot është kufiri shqiptar, shqiptar në atë kohë ka qenë kufiri midis Republikës së Shqipërisë dhe Republikës Federale të Jugosllavisë, i njohur në atë kohë. Hyrja e kufirit ka ndodhur me datë 8 dhjetor të vitit 1991 dhe ajo shënon herën e parë cilën thyet kufiri shqiptar. Dritan. Kurse më pas, po. po. Do doja vetëm të bëja një pyetje. Mund të jetë kjo fakti që Fatos Klosi ka qenë ish kreu i shërbimit informativ dhe nuk mund të thotë dot haptazi që Shqipëria ka mbrojtur apo ka furnizuar me fishek apo me ndihmë UÇK-në sepse mund të rëndojë mbi komandantët të cilët janë në Hagë apo mbi procese tjera që mund të ndodhin, mund të ekzistojë kjo jo, mundësi? Nuk ka lidhje fare me komandantët në Hagë, për arsye se ata që janë në Hagë ka qenë anëtarë të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, nuk ka qenë anëtarë të Ushtrisë Shqiptare. Pra vendimi për stërvitjen e forcave, dhe vendimi edhe për një stërvitje tjetër, pra në në mars të vitit 1999, pas vendimit të NATO-s për të hyrë në luftë kundër Serbisë dhe vendimit për bombardime pas datës 24 mars, Ministria e Mbrojtjes e Republikës së Shqipërisë në vitin 1999 mori vendim që të hapte dy baza stërvitore në atë kohë për Ushtrinë Çlirimtare të Kosovës. Njëra ishte baza stërvitore e Fekenit, e cila varej nga shkolla e oficerëve Skënderbej dhe shkolla e bashkuar që njihet, dhe baza tjetër ishte baza e Burrelit, e cila varej nga nga batalioni i sigurimit të Ministrisë së Mbrojtjes. Dhe në këto dy baza u bë stërvitja e rreth 8000 vullnetarëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës që erdhën nga diaspora. Pra, këto vendime janë marrë nga shteti shqiptar, vendime të bëra zyrtarisht, të vepruara zyrtarisht, këto baza nuk ishin në mënyrë të fshehtë, për këto baza dhe për stërvitjen në këto baza kishte dijeni në atë kohë gjithë personeli diplomatik i të gjitha vendeve që ndodhej në Republikën e Shqipërisë, pra nuk është bërë në mënyrë të fshehtë. Dhe në këtë rast nuk është vendim i as i Hashim Thaçit as i dikujt tjetër, pra është vendim i Republikës së Shqipërisë dhe jo vendim i Hashim Thaçit, kështu që çfarëdo që thuash tash kjo nuk mund të rëndojë mbi Hashim Thaçin, mbi askënd tjetër që ndodhet në Hagë, dhe mbi asnjë komandant tjetër, sepse nuk është vendimmarrje e tyre, ata s'kanë qenë anëtarë të ushtrisë shqiptare, qenë anëtarë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kështu që kjo që thoni juve nuk qëndron. Në fakt, Dritan, në këtë kontekst të zhvillimeve apo edhe të ngjarjeve që po marrin përmasa, po them kombëtare, gjithmonë lufta për çlirim ka pasur përmasa kombëtare. Do doja të merrja një koment nga ju si e patë manifestimin që u bë në Tiranë për liri për çlirimtarët, pati edhe përplasje politike apo kundërakuza midis Kurtit dhe Ramës, por dua të fokusohem pak si e patë ju vetë këtë manifestim të liri për çlirimtarët. Përfshinte gjithë UÇK-në, përfshinte gjithë ata individë të cilët kanë luftuar për lirinë e Kosovës? Duhet të keni një gjë parasysh. Këto manifestime është një vendimmarrje e kryesisë të Shoqatës së Veteranëve, të Organizatës së Veteranëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Kjo është një vendimmarrje e tyre është bërë para 2 muajsh në kryesinë e tyre dhe është marrë vendimmarrje që do të bëhen 5 manifestime të mëdha, 3 do të jenë në qendër. E para është zhvilluar në Prishtinë, pastaj pretendohet në Shkup, tjetra pra 2 muajsh, nuk janë vendime të marra sot ose dje. Pra është një vendim Tiranë vetëm koha se kur do të mbajnë para dhe në momentin që kjo shoqatë tubimi atëherë hyri në lojë që pretendohet.